Puzzle i lexum shumë herë që, domethënë, gjithë flasin për mua dhe ti fiton. Keq. Pra ne më pëlqen, jo. Keq. Po. Domethënë, ky është një Big Brother që është pa diku, që gjithë flasin për ty dhe ti fiton. Domethënë, Keq, prap, prap keq unë. Jo, shumë mirë. Prap mirë? Po, po, po. Jo. A je më i miri, pra? Ja, s'jam. Rash, pra. Statusin. Rash. Ke ra keq. E di, pa atëherë pse thuj, po është mirë. Po, po unë besoj akoma që je më i miri. Jo, jo. Aj se ta them çka kemi thonë, mos e marrësh vesh nga Prime. Ha? A ta them çka kemi thonë, mos e marrësh vesh nga Prime. Nga montazhi. Po, si tani, si te Prime-it shumë si ka? Do me thonë thuje, se kom problem unë. Po unë ta them, ti di që ta them. E di, e di dhe e vlerësoj shumë nga ty. Atë frikë nuk e kam, ti je i sigurt. E, po edhe ti thuj një gjë tajrit për ne, kupto. Tani, thuj një edhe ti një gjë tajrit për ne. Do mundohem. Se ti s'e merr mo tash, çdo gjë që the mu thu e thu për kështu. Tani u shpallëm kundërshtar, tani s'kemi çfarë bëjmë. Majmë pozicionin. Ta maj unë apo si? Unë këtu jam. Të dy ta majmë. Kundërshtar të përbetuar. Bravo. Ti me cigare dredhë, unë me cigare të bleme. Se ti blen, unë mu mi falin. Jo, unë do mësoj do të dredhme. Do të mësoj Eugeni se unë... Eugeni, po se iku, se i të është të bo dush, po kur të viti i them të lutem, një gjë më mëson në jetë, se shiko, ne sa dorojmë do mësojmë. Edhe kur vdes robi është të mësu diçka, se vdekën se di njeri.